fillu me projektin ton. Kështu që kjo ka me qenë në nismë për me vazhdu diçka që kemi fillu tash për një kohë gjatë. Po njëtën ku ka qenë nisma, prej cilës tash shumica e dim që ajrit e na është ndotën. Edhe ndryshim... In Amsterdam. So, we tried to convince the city to act upon. For you then, e verës, edhe nuk shini dhe mëndon që nuk ka ndojnë aqë keqë rezultate. Shkojmë të poshtë, më te për mund të informoheni me grafet. Dhe të tëtë, këtu është bo vizualizimi donave, nëse haroj diçka e djemë lërështë mundeni me më. Qka përna bon neve kjo ndotje? Kjo ndotje është një rëzik që është të vazhdu tash një periud shumë gjatë në qytë. Nuk depërtan cenzori i asaj pajisje statike, atëherë na nuk e dim gjendjen reale se qysh është në qatë vendë. I kemi këtu disa pika që shpresoj që kanë mi elaboru panelistët tonë pak ma shumë për hapat e po atë gjithë se qysh është gjendja ajrit. 40 antari kemi pas të ndarë në tërtje dhe vazhdoj me pjesën prej ma interesantëve që kemi në konferencë edhe kjo kemi përfshit gjetjet që i ka bu projekti onë. Qëllimi i projektit është aftësimi i qytetarve që të masin vetë gjendin e medisit të tyre, të kryojnë kampanjan nga rezultatet e dhëna dhe së bashku me akter kryesor të synojnë ndryshime pozitive në fushën e mjedisit në Kosovë. Ky projekt për herë të parë në Kosovë sjell pajisje inovative për matjen e cilësisë së ajrit. Në raportin e publikuar nga Lancet Commission, ndotja e ajrit vret rreth 9 milion persona në vetë në gjithë botën, 3 herë më shumë se sa AIDS-i, malaria dhe tuberkulozi së bashku. Në Kosovë, si pas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, kemi 835 vdekje të parakoshme nga ndotja e ajrit. Gjithashtu, një ndër shkaktarët më të mëdhen të përhapjes alarmante të sëmundjes së kancerit në Kosovë vjen nga ndotja e ajrit. Kjo është tash pjesa interesant që nashta në interesant krejtve. Prej matjeve që i kemi bo edhe rezultateve që i kemi gjithë, këto jenë disa prej pikave kryesore. Disa vetëm i kemi kumtu në publik, disa nështë ajen të reja për e këti momentit. Diçka që i kemi vrejt gjatë krejt kohës është që problemi për ndotje në ajrit në Prishtin, fillon prej vjeshtës edhe dimër. Këto e në dy stimë ma problematike. Mësa akësisht, kjo është prej tetorit, ku fillon ngritja ndotjes, derin shkort. Në marsi është periuda kër fillon gradualisht mu largu ndotja. Më tutje, diçka që kemi mri me vlerësu për mes pajisjeve, këto pajisje janë mobile, na mujna me matë në krejt ato vene ku na intereson me matë cilësi në ajrit. Nëse jemi të shku në shkollë, mujnë me ditë ajrin që është në shkollë, në fakultet, në punë e kështu me radhë. Na e kemi bo një farë shtrirje në krejt Prishtinën, edhe kena mujtë me vrejtë që ndotja, kur është nivel të nalt, është e një trajtshme, nuk ka shumë dalim prej një pikës tjetër, përveç kur kemi një emision drejt për drejt aty. Për shembull, kemi ndaj lagjit që ka ma shumë djegje të qymyrit, e kemi një lëkryt që ka ma shumë vetura, e kështu me radhë. Mirë po, dalimi në tërsi në qytet nuk ka pas shumë dalim. Edhe ajo që e bën ma shqetësuese këtë ide është se kur është gjendja e smogut, ky nivelin ndotjes ka shumë me shku deri në gërmi. Nëse përshene burimet kryesore, veç që kemi elaboru edhe në media dhe në plët vende tjera deri tash, i kemi tre burime kryesore, qenë gjatë krejt kohës, edhe ato e në veturat, termocentralet dhe sistemi ngrohjes. Nëse bojmë një dalim dvogël me stinës pranverës verës edhe vjeshtës dimrit, e kemi që pranverës edhe verës nuk e kemi sistemin e ngrohjes. Ky sistemi ngrohjes përna shtohet dimrit edhe përna jep ekstra ma shumë ndotje përveç kushteve klimatike që majnë atë ndotje të lokalizume për një periud gjatë në qytet. Shtu që verës kemi ma shumë skara, kemi ma shumë pregaditje të ushqimit, edhe zakonisht industria e ushqimit është ajo që dominon pak ma shumë gjatë kësoj periude. Kjo zavendësot ma një gradualisht me sistemet e grohjes kur mrim dimër. Unë sot kom e prezentu një platformë cila është përgatit nga disa djemë, nuk ka pas vojza në kip, fakt këtësisht, bo, nga disa djemë të cilët quhen, grupin e të në kanë quhit GX Data. Qysh kemi mbri dhe këtu?
Do të thotë ne kemi bërë matje të vazhdueshme për disa muaj, pastaj kemi kërkuar, e kemi hapë një thirrje për gjithë vajzat dhe djemë të ri, cilët janë kreativ, edhe dinë me punu websajta dhe aplikacione mobile, që me na ndihmu neve me i vizualizu këto dhëna. Do të thotë qysh me i prezantu para publiku cilë nuk janë shkencëtarë të vërtetë, do të thotë që nuk dinë me lexu dhëna shumë shkencore. Qasja jonë dhe më thënë ka qenë që të jemi shumë thjesht dhe shumë njerëz të thjesht prej fëmijëve deri domethënë të maturitë të kuptojnë ato dhëna. Neve na ka pëlqyer shumë websajti, por shpresoj që dikush çto mundet më ndihmu veç me shku me scroll down. Çto do kët e websajti dhe quhet Ajri i Prishtinës. Do të thotë është ajriprishtines.info për gjithë ata që doin mu informu në kohë reale se qysh është ajri, çfarë cilësie ka ajri, çfarë temperature ka dhe lagështie. Po ashtu, ne kemi përgatitur edhe disa këshilla, edhe do të thotë veç Rinald edhe pak, se këshillat janë këtu, poshtë. Do të thotë, websajti që është tregoj dhe trimi, update-i ratët, apo refreskohet në kohë reale prej ambasadës Amerikës, cilë dhe më thënë i qesin kohë reale gjitha donat se qysh është cilësia e ajrit. Varësisht prej asaj, edhe emotikoni e ndron fytyrën. Do të thotë, nëse është cilësia e mirë e ajrit, emotikoni është ukesh, do të thotë dil, ajri është i pastër, shijoje pak brej nga aktivitetet ditore. Është një këshill i cili jepet në bazë të cilësisë së ajrit. Pastaj kemi më poshtë, ku do t'ju tregoj edhe fytyra tjera çfarë domethënie kanë. Kështu, shkojmë. Përveç do të thotë përveç kësaj pjesës së dhënave, do të thonë kohë reale, ne kemi përgatitur edhe disa dhëna tjera, të cilat janë për informimin e gjithë qytetarëve. Ja, është një gjuhë shumë e thjeshtë dhe shumë e kuptueshme. Në anën e juaj të majt mund të shihni ndotësit. Nëse klikoni në secilin prej tyre në veturat, mundet me tregu se sa qysh ndotin veturat ajrin, apo djegja e mbeturinave, apo termocentralet. Apo ajo pjesa aty e shtëpijave do të të ngrohjet me qëmër në banesa dhe në shtëpi ato. Pjesën e juaj djatë mundeni mi pa efektet ndotjes në trupin e njeriu. Si ndikojnë ato në sistemin e imunitetit, si ndikojnë ato në mushkëri, apo si ndikojnë ato në fyt, apo edhe në zemër. Do të të është një pjesë e informatave cilat mund t'i lexonim.